së shprehjes dhe lirisë së informimit, nga dezinformimi, keq informimi edhe deformimi total i zvërtetës përmes këtyre proceseve. Duhet kaloj te dy çështjet e tjera, zoti Braçe, fillimisht te një ngjarje që ka ndodhur në këto 24 orë të fundit, një email me komunikim me Sky mes dy personazheve të botës së krimit, Ervis Martinaj me Rigers Miasin, që ka qenë ushtari i tij, ku dy shohë flitej sikur do t'i jepnin para zotit Bardhi për fushatën. Ndërkohë zoti Bardhi ka denoncuar si rast, kanë filluar edhe hetimet. Jeni për hapjen e komunikimeve Sky për politikanë? Të gjitha. Të gjitha. Të hapen të gjitha, të gjitha. Mos ngelet asnjë gërm. Të identifikohen dhe të hapen të gjitha. Dhe të jetë të bëhet transparencë plot. Do ishte kjo kutia e Pandorës? Si? Do ishte kjo hapja e kutisë së Pandorës? Jo fare. Kjo do të thotë ti shkosh fakteve deri në fund, po përmes drejtësisë, jo përmes tashë themeve. Sepse dy seancat të shkuara në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë u konsumuan fashë theme, u transformua e vërteta, thjesht vetëm për të bërë pis një oficer shëmbullor policie, një familje shëmbullore Shkodra, në shërbim, rasti Shkodrës, po thonë. Një familje shëmbullore, të dy bashortët në shërbim të shtetit shqiptar, në shërbim të policisë shtetit dhe në një shërbim të klasifikuar jo vetëm prej tyre vetë individualisht, po edhe prej kolegëve të tyre apo gjithë sistemit të sigurisë në këtë vend, një shërbim shëmbullor përkundrejt shtetit shqiptar. Dhe është e tmerrshme që të përdoret Salla e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë pa kërkuar ndjes. Edhe pasi u ballafaquan me provat, edhe pasi ishte evidente që ja kishin futur kot dhe ja kishin futur kot qëllimisht në funksion të qëllimit politik të tyre në sallën e parlamentit, nuk kërkuan asë ndjes. Është e tmerrshme që shërbyësit e shtetit të sulmohen në këtë farfeje. Është kriminale. Pra, në qoftë se do të hapen të gjitha dhe t'i hap drejtësia. T'i hap drejtësia. Dhe të vërë para përgjegjësisë cilin do që është përfshirë në këto histori. Keni besim të kjo drejtësire të SPAK, zoti Braçe, edhe thon... pse një pjesa më e madhe janë goditur të majt, që ose shikojmë statistikat. Po unë nuk e shikoj këshu si të goditur të majt dhe djath. Unë e shikoj janë goditur ata ku...